Keni menduar për një trup të bukur dhe të shëndetshëm këtë verë? Pista Gymbit është pajisja ideale e fitnessit për të gjithë ju që dëshironi të keni një trup të bukur dhe të perfeksiononi linjat e trupit. Mund ta vendosni kudo në shtëpi dhe të bëni aktivitete fitnessi teksa ecni ose vraponi. Për masa perfekte lejon pozicionimin e saj në sallonin e ndenjes, madje edhe në balkon. Butonat në zonën e ekranit LCD në pjesën e sipërme ju lejojnë një kontroll më të mirë të kohës, shpejtësisë, kalorive të shpenzuara, pulsin dhe rajet e zemrës gjatë aktivitetit. Mjafton të shtypni butonin e ndezjes në fund të pistës, të vishni atletet dhe streçet tuaja të preferuara, të përcaktoni programin e vrapimit dhe çdo gjë është gati. Telefononi tani dhe bëjeni tuajën këtë pistë për vetëm 59.990 lek. Telefononi tani. Produktin original e përfitoni vetëm duke telefonuar në numrin që shihni në ekran, duke vizituar dyqanet tona ose faqen tonë të internetit. Ne ju presim.